Po, në datën 3/6, me vendim të Ministrisë së Kulturës, ka ndodhur një ndryshim i çmimeve si online, ashtu dhe çmimet në sportel. Për, ne flasim për Gjirokastrën, për dy sitet tona, për Kalanë e Gjirokastrës dhe për Parkun e Antigonës. Në këto të dyja rastet, çmimi ka qenë në Kalanë e Gjirokastrës 400 lek në sportel. Tani, nga data 3/6 deri në 31 gusht 2020-s, çmimi do të jetë 300 lek, kurse në Parkun Kombëtar të Antigonës do të jetë nga 200-100 lek. Tani në Kalanë e Gjirokastrës priten edhe bileta online. Çmimet e biletave online që priten në grupe do të jenë 200 lek për ata që janë deri në 50 veta grup dhe mbi 50 veta do të jetë 100 lek për person. Pandemia ka bërë punën e vet. Ka ndritur në maksimum vizitat e turistëve, por shikoj që ditët e fundit ka pasur një gjallërim dhe ka gjallë turistëve. Ka pasur edhe turistë huaj që kanë ardhur. Të pakt, po kanë pasur edhe të huaj që kanë ardhur. Pritshmëria jon, duke ne kemi qenë gjithmonë entuziast se do të kemi turista edhe këtë vit fatikisht. Jo në rangun e turistave të vitit të kaluar, por do të kemi turistë.